Opozita akuzon mazhurancën për situatën ekonomike në vend. Galeza, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, citoi se me dyshën Rama Meta nuk po shohim një vizion të ri për ekonominë, ndërsa opozita do të ketë vendimtare nismën dhe konkurrencën e lirë. Me Edi Ramën dhe me Ilir Metën për fat keq nuk foli dhe nuk po flet dot një plejadë e re të një vizion modern i të majtës shqiptare. Foli dhe po flet në bindjen time për herë të fundit një vizion i vjetër dhe i vjetruar që e shikon pushtetin si sultanat personal. Për balti realitetit hidhur, ne kemi dhe duhet zhvillojmë më tej alternativën tonë të lirisë dhe zhvillimit. Nga kuvendi zgjedhor i Degës së Mirditës dhe Lezhës, Basha u bëri thirrje demokratëve që të përdorin me zgjuarsi votën për të zgjedhur më të mirët. Sfida dhe qëllimi kryesor i këtyre zgjedhjeve që po zhvillohen në gjithë piramidën e Partisë Demokratike ka qenë dhe është të nxjerrim me votë të lirë ekipet e fitores. Kjo është një sfidë e përbashkët. Është një sfidë e gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike nga i pari tek i fundit. Ndërkaq, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka pritur sot në një takim me ish-guvernatorin dhe ish-kryetarin e Partisë Demokratike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Howard Dean, i cili shoqërohej nga Robert Benjamin, drejtori rajonal i Institutit Demokrat Amerikan për Europën Lindore. Sipas njoftimit të Partisë Demokratike, guvernatori Dean e vlerësoi si të rëndësishëm procesin e zgjedhjeve dhe riorganizimit të PD-s dhe rolin e saj si parti opozitare demokratike në vend. Kryetari Basha nda ushqecimin për vjemsinë e qëndrimeve dhe akteve të qeverisë dhe mazhurancës në kundërshtim të plot me kushtetutën dhe shtetin ligjor, uzuptimin politik të institucioneve të pavarura dhe organeve të ruajtjes së rendit nga mazhuranca, zhbërjen e administratës profesionale publike dhe zëvendësimin e saj me militant partiak dhe presionin dhe institucioneve të drejtësisë, kjo sipas tij ka çuar në rritjen e paprecedent të krimit dhe trafiqeve, si dhe dekurajimin e investitorëve potencial prestigjioz nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e Bashkimit Evropian.